kemë sensor në mesatarën këtë vit 16. Por vitin tjetër të premtoj që do të nxjerr më shumë. Të premtoj, të jap llafin. Këto fjalë ishin shkruar nga 14 vjeçarja Anastasia Gushi, pak ditë para se të vinte në Shqipëri me pushime. Ditari i saj u gjet në autostradë. Mendimet e 14 vjeçares u lexuan në sheshin e Fierit, ku familjarët e viktimave protestuan duke kërkuar drejtësi. E ëma Silvana Gushit nuk kërkon hakmarrje. Lutem shumë qeverisë të marri masa. Ti çoj atje ku e meritoj, se katër fëmijët e mi po han rre. Nëna ka 50 sot është elmuar, dhe është të rjetën elmuar. Më mbyllën derën e vajzës. Vajza ime erdi me pushime, erdi te prindri, si gjithë emigrantët, dhe i la kockat me, nga një fëmi, nga një djalë, i cili nuk është djalë i edukuar, sepse a i djalë që vë bëri mua këtë, nuk e meriton të jetë djalë nënë dhe babaj. Një apel e ka edhe për familjen e Ili Madanit. Në qoftë se ai është djalë me norma, ose prindri t'i ka me norma, të bëri dorën në zemër, edhe t'i thoshtë të kësaj nene një lafë, kam 5 ditë që më kam vdekur fëmi, edhe nuk më ka ardhë të më thotë gjysëm lafi. Qa prindri është ky? Qa nene është kjo? Po t'i këshi vdekur asaj 4 fëmi që shë më vdekur, diqin mua, qëfar do bënde kjo nene? Mes lotësh, motra e Silvanës thotë se pengu më i madh janë dy mbesat që sot nuk jetojnë më. Na ka mbyllur një derë që nuk ka për të parë më kurrë në këtë jetë, edhe sikur bota të kthehet përmbys. Në familja tonë është hap një plagë shumë e madhe që nuk mbyllet kurrë. Unë kërkoj drejtësi, sidomos për ato dy fëmijë të vegjël, ato dy çupa që ne na dhe më zemra më shumë këto të tyja që shikoni këtu. Daja 33 vjeçares tregon se askush nga familja e autorit nuk i ka trokitur në derë. Ai babaja atit duhet të na dilte ballë për ballë, si që tha dhe motra ime, të na vinte të na trokiste në derë, sepse ne jemi njerëz. Pranojmë, pranonim, tani nuk mund të pranojmë asnjë lloj gjë. Betejën për drejtësi nuk do ta ndalin. Deri në pikën e gjakutim të fundit unë do ta kërkoj. Ne duam vetëm drejtësi. Ata kanë bërë manipulime, flitet që jati është biznesmen dhe kërkon të bëj. Ne duam vetëm drejtësi nga shteti. Të ngrihen të gjitha organet kompetente që merren me këtë punë, të bëj vetëm drejtësi. Nuk duam. Qytetarët e afërm të familjes Gushi banin në duar pankarta. Në bluzat e zeza ishin stampuar fotot e Eduardit, Silvanës, Anastasias dhe Evës. Familja Gushi humbi jetën mëngjesin e së premtes në autostradën Fier-Levan, pasi makina me të cilin udhëtonin u godit nga pas nga një mjet tip Audi që drejtohej nga Ikli Madani. Për këtë të fundit gjykata vendosi të dielën masën e sigurisë arrest në burg.